Mbështetësit kërësor të Kosovës janë të shqetësuar për situatën e kryuar në vënd. Ishtë që fiun mikut në Kosovë, sore njesen Petersen dhe eksperti Institutit Amerikan të Paches, Daniel Serwer, thonë se gjëndja është kautike në kushtet e paqartësisë të kompetencave ndërkomptare dhe ndikimi që Beugradi vazhdon të ketë të kësërbët e veriut të Kosovës, teksa kësa përpichet të kryoj një ndarje de facto të teritorit. Si pas tyre, rruga për të shmangur skenarin e ndarjes të Kosovës është presionin dhe Serbisë, Në një intervjis për zërin Amerikës, ekspertët thonë se ndonë se nuk ka pasur shumë hapa energjik për njojën e Kosovës, duhet bërë qartë se ajo është e pavarur dhe gjitha në në qeverisjen e Prishtinës. Sugjerojë që bashkimi Europian dhe kombet e bashkuarat të ndërhyjnë me një plan konkret për vendosin e autoritetit të Prishtinës në zonën verjore dhe moslejimin e ndarjes. Dërsa për jesën Petersen, Bruxelli duhet ja bëjë shumë të qartë Serbis se nëse do të ecë drejt integrimit, duhet të eqdojnë nga hapa që synojnë ndarjen e Kosovës. Të dy argumentojnë se gjëndja e kryuar si nga blokimi diplomatik që përbën Rusia për një njojë të plotë të Kosovës, ashtu edhe nga programi SER për ndarje, dëmton të gjitha vëndet e rajonit, përfshirë Macedonin, Shqiprin, Malin e Zidhe, Bosnia e Hercegovinën, si nga pikpamja e siguris, ashtu edhe e bashkëpunimit rajonal.